Pas intervistave me Kryeministrin Shqiptar Edi Rama dhe atë serb Aleksandar Vucic, Gazeta Greke Kathimerini ka botuar një analiz me titullin Tiran Beograd Litarit Endosur. Njësi i çështjeve të Ballkanit Stavros Zimas shkruan se të gjithë prisnin që pas udhëtimit të planifikuar të kryeministrit shqiptar në Beograd dhe takimit të tij me homologun serb, të dyja vende do të linin pas rivalitetin e tyre të gjatë dhe do të kthenin faqe në marrëdhëniet mes tyre. Disa njerëz më optimistë cilësuan atë si takimin e shekullit për Ballkanin perëndimor të rënuar nga konfliktet. Por incidentet që ndodhen në ndeshjen e futbollit serbish-shqiptar shkaktuan shtyrje në udhëtimin e Ramës për 10 nëntor. Nisur nga retorika e dy kryeministrave në intervistat e tyre respektive për Kathimerini, gazetari gjykon se shenjat nuk janë të mira. Si pas dzimas, dy krerët me interpretimin që u bëjnë gjarive në stadium dhe me qëndrimet e tyre, duke të se kanë minuar këtë takim pa ndodhur ende. Kryeministri Shqiptar Edi Rama flet për shpërtim të racizmit komtar nga pala serbe dhe fajson botën e medias që pasqyrojnë në mënyrë të verbër stuhi nacionalistet të serbëve. A i argumenton se në këtë drama absurde shqiptarët ishin evropianët e rinjë dhe miqët e tyre serbë Balkana si të vjetër. Kurse sa i përket Shqipërisë së madhe i rekomandon të gjitha ta që kanë këtë maktë të qetësohen. Në të kunder, Zoti Vucic e quan një provokim brutal politik të shqiptarve dhe i konsideron flamurin e Shqipërisë së madhe simbol të sëkeqes. Si pas ka thimerinis, vuci që quan krijim fashist të luftës o dytë botrore dhe një makth për shdo njërit të arsyshëm planin për Shqiprin e madhe dhe habitet që Zoti Rama nuk dënoj qofte dhe me një fjal të vetme provokimin me flamur në stadium. Pra në këtë frym dhe me tonet e larta patriotike të gjithë pjusin vetën se kush do tjenë pikat e kovergjensës e të dyja palve për të gjetur një mënyrë bashkëpunimi në takimin e shumë pritur nëse këj fundi do të realizohet me të vërtet, përfundon analizën e ti gazetari grek Stavros Zimas.